Për ta pyetur edhe një çik doktorin, doktor, kështu, në një fëmijë kur thon në moshë më të madhe, e rinon çiftin apo? Po varet sa është diferenca mes burrit dhe gruas, tani po të marrim këta multimiliarderët që janë 80 vjeç dhe gruaja 40 vjeç kur bëjnë fëmijë, mbeten duke dalë nëpër këto portale, atëherë natyrisht duket më i ri shkreti. Megjithatë, jo, është një me këtë shkreti pas e gropose. Po. Po pse më kishe ke aktor të famshëm të cilët janë bërë prindër tani në këtë moshë, po 60-70 vjeç. Shijoj. Richard Gere. Richard Gere. Azë problemi asaj imbarrasës, do më imbarrasin kur ti shkon në shkollë edhe dukesh gjysh baba. E kupton shumë njerëz thotë, "Oh, gjyshi jot, ndërkohë që ai është babai." Edhe diçka shumë jo e hishme domethënë. Jo e hishme. 83 Al Pacino është bërë baba për herë të fundit. Po doktor, po se. Do të tregoj një ngjarje të vërtetë. Shtator isha te Top Channel. Për një intervistë me Julin te Top Talk edhe isha me vajzën time aty. Që po më shoqëronte dhe po priste për jashtë. Edhe vajza është 25-26 vjeç, 25-26 vjeç. Edhe i thot një nga ata, unë isha brenda një nga ata djem që vinin për dallë aty, i thot vajzës, jo, i thot, është buri ky? Ajo e shikon kështu. Oh my god. Me të shqiptarçën e vet dhe i thot, jo, i thot, dëgjoj, thot, nuk është aq i pasur, thot, që të më bëket mua për grua. Jam vajza. Po ti të shkoj mirë. Ti të shkoj mirë. Po pra. Ti të shkoj mirë. Po jo, e kam vajzën e zgjuar për atë punë që ja ktheu përgjigjen aty për atë. E shikon doktor, dëgjoj. Po ka është e vërtetë që ka shumë situata të sikletshme nga këto kur ndonjëherë mund t'i thonë një babai për shembull që je gjyshi i fëmijës.